Covid pati reagime edhe nga AK-ja, zyrtare të së cilës tirë një konferencë për media në orët e mbrëmjes. Deputeti Shemseddin Dreshaj tha se me këtë ritëm brenda 10 ditëve mund të kemi kolaps në spitalet Covid. Ndërsa, deputeti Atime Kadria ishtë ngrehur shqetësimin se numri të infektuarve me Covid mund të jetë shumë i lartë se sa figuron në statistika. Shqetësuese është fakti që ne sot i kemi 7200 raste aktive, që potencialisht pritet që 1-10% të tyre të kenë nevojë për trajtim spitalor. Pra, do të thotë, nëse një trend i tillë i përkeqësimit të gjendjes vazhdon, brenda 10 ditësh kapacitetet trajtuese të vendit do të jenë të strëmbushura. Ju përkujtoj që raporti i infeksionit të koronavirusi të varianti i ri, pra të omikroni, është prej 1.6 deri në 1.8. Dhe kjo shifër është brengosëse nëse nuk respektohen masat e parandalimit ato standardet. Ne sot zyrtarisht e kemi një shifër, e kemi 2050 raste, po besoni se mund të ndodhë që kjo shifër të jetë deri diku në 10.000 raste, sepse njerëzit po testohen, po nuk po lajmërohen. Unë mendoj që atë kjo që bëri dhe Ministria e Shëndetësisë duhet të merret seriozisht me menaxhimin e pandemisë, sepse kështu nuk do të kemi kapacitete spitalore për hospitalizimin e njerëzve që janë me pandemi. Gjykata